Bashkia Librashdit ka hapur zyrtarisht sezonin turistik duke promovuar bukuritë natyrore dhe potencialin turistik të zonës, pjesës së cilës janë shpallur edhe monumente natyrore. Produktet bio, gatimet tradicionale dhe muzika popullore janë ndër elementët më të vlerësuar nga turistët vendas dhe të huaj. Librashdi na pëlqen si qytet e vogël, kështu është e vogël, mirëpo e ka një zemër të madhe, ka organizime, ka kulturë, ka njerëz të mirë, bujar, mikprica, na pëlqen ljumi i cili gjarpron nëpër këtë qytet. Është një zonë turistike shumë e mirë, sidomos në fushë student, na çana lënë diçka për shtypje është ushqimi bio. Kryetari i bashkisë Mariglen Disha u shpreh se Librashdi tashmë nuk është më thjesht një qytet tranzit, por një bashki me turizëm malor të zhvilluar, ndaj pritshmëritë në fushën e turizmit janë të mëdha. Bashkia Librashdi do të vazhdojë të investojë në infrastrukturë, sepse paralelisht me rikonstruksionin e rrugëve të kryesore të fshatrave, ne zhvillojmë dhe turizmin malor. Mendojmë që deri në fund të këtij viti të kemi mbi 300.000 turistë vendas dhe të huaj. Atmosfera festive bashkoi qytetarë, artistë, grupe folklorike dhe biznese lokale duke kthyer Librashdin në një pikë tërheqëse për turizmin kulturor dhe natyror.